Përshëndetje krejtve, unë më Graniti, sëtina këthy me GTOPES. Sët përbojna një video ku kena me lujt paka shumë pa plan. Videot matë mira që i këmë bëhë këto 2-3 mujtë e fundit, i nënkon këtë video ku kena lujt pa plan. Edhe këtu jam me Kidin, që s'din me ndru veshje në kur heqë njëjtë në veshje qda herë. Edhe mro po ashtë që ka bëm breket qaj që të me kofe. Kushe qaj? Po të me këqyrë dishka aksion pës. A ko këtu naj sen, qa ka këqyrë? Qa këtu një farë kinemoja ashtë, të kur gjusë kështë tërë qënë? Po të kemë shirë këtu, asë pëllë me ime. Po të edhe kinemoja më shirë, zdi qa ko këj hët. A po të me këqyrë naj sen interesanta? Hadi bujna aksion për të. A di naj trek, a di naj magia di shka. A po hadi rejëm të të. Mu rej para këtina? A po do këtë rejnë nga qa, hadi rejëm. Jo më sarën me po like videon, edhe kësmet këthejo me shumë video matë mira, shumë shpejt. Hajde këtë rejëm, tja bojna interesant, që që edhe kofën ka e pejnë mira, hajde. A pja nisi, a pja nisi? Pja, pëta një... Ha ha ha, u e ti thejma dhe... Bo ik... Jo hi first person, s'pëti ka jam, mira. Eh, mira. Që që, u e t'joll, hajde tja bojna interesant, se njeri orë me në këshyrë. Kuna mërë pja hena për shefar fantozma qa. Po, muri për shef. Hajde mëre, u e t'joll, më ik... E la kofën. Që që, hajde rejëm për shefi, sa është të kështë po kam shef me të rej. Hajde, hajde, mas shofët, prisha. Ufa. U e mës këse. Më të pinguera. Moj e redyshin a qaki, moj ato që e mën zoomin. Ja, s'ka më në asë më mbrojt. Po t'ku më lebit për tëllke. Nuk kam asë më mbrojt, s'ka më asë varësani. E, nuk e dion, që kofi a met. A për den me mërë kofër në amarun mas i fitus. Meret, meret mas i fitus. E, e, kush për më gjun? Policia. Jo, mërë që janë policia, më thraj. Presi më ardhi njonis me mys. Hajde, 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 hajde dhe shpejt. U, që shfar kjerët policis i kena këto. Uffa, këqyre, këqyre t'kallë tërtin. Hajde, apë do me ik, luina me polic. Luina me polic, o hajde. Po, hajde. E ke shkejt syllën, e ke po për spital. U po ik ti, je arrestum. Ani. U, qëta është bloka, e që më stanin. Ue, sot shpejt e paske mëre. Ue, që dulla për pora! Shfar, policia, mëne. Ej, plus e kena kjerë në ekstra të policis, të të kaltër të në kërë garanta me shpejt. Se kom hortë të nishë, a shkove në altë? Po, që për qa. Ok, shtash. Shtash të arrestoj. Më ish me mbriti dhe i të plozha e ki sukses. Ue, hinë ma shpejt, ok, rilad. Ue, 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 më shefe që në ja? Gjyshe s'ko dolje. Ku hinë mëre? Po burësi si me konaj, s'po di qa me thonë. Qysh po msheve shtu si me bicikl zërë me hjele e më me ma gjep. Opa, qik nej su mparo ka dikor video me konë. Ku je po shtu në këhu krejt. Vesh drejt, vesh posht, ja u kalove, e kësot majt. Ani, ani, po ti me su mka zafar, lesja e këthaj hortën shpejt, se ku marru me qit. E, qëta është ti që më rrindej të plozha, po ta njëj fitore. Edhe ato që të ku më rrej, po ta njëj fitore. Qëta shi dajt për pora kësmet. O, ku ku. E kam që t'kartë policis. Me rota ekstra plus me spoiler. Êshtë pak ma ekstra si sa normal. O, hajde, hajde, kid. O, ku ku pusht, ja? Jo, nalt. Nalt, për jemë të latë. Për i me angë këceva pusht, doloj. Mu ka pështjela për në hortë e pajshë ati shka. Zdi shau. Qërë, kam përra, pajtë ashtë, e që s'u ka zonë. Qërë, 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 për shatë, në zona. Qëta është zonë, për një minut jenë në zonën. A është anë e plosh, është a drejtem? Aha. Ndë këtë jo. Ndë këtë jetë u këthy në qytet. Jo, a lojnë zeni plosh, nga shkaj. Jo, le ka bemi. E, qëta? O, që të kyver një japonezve. O, ku ku, i kinezve dhe ishta me thonë. Ma ka hup kejtë shpejtësin. Parë dështimi. Venë si me shku me shpejtësi full. Unë e jëmë rrëkë pa ma herët. A ju, i e hikëtë në Mikollë ma zërë që kime dollë, harro që dhejnë. Kom jetë në bërë, vë. Që të erë dhe dhonë, në bërë jam. Fashis kime më rritë e plosha. Ja thosë komve, vërë. Komve? Ani, që delë shlirë. Vishë adhonë në bitë rej i pendrek. Ketë ku po e shkallë. Shfarë vej një mire që kja. Ketë, unë jam pëllitë, s'kom e dhalti. A, a, dhe kom. A, më ja spenzirë. Mo, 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 spenzirë. Aaaa, që e lesë, stilë e kore. Ja, i ku mi e borra. Po këtaj mi e borra. A, dhe këtu kuler. Kujna për këtu kuler, ti aja vidhe qatë gjepa. Ked. Po ked. Vis përdu se
Ku po ik, me që të gjep harroshki me ik. Ti kom shpërty rotat. O, ku ku mi shoj kom dikosh. Ligja pet. Ue, po bana. Që shtar vje, gjej t'alo një gjep. Policia, diljasht. Më vyn kjerri. Et, ku ku me te ue. A qa ne ishtash plozha? Po, më dohet. Gjithë e pështjeli mopin e gëtos. Para më nëm, i kam goti 1300 orë loj. Na shta ma shumë, që ku më du. A më rive më plozha? A mo, ti se ke kuptu që shukon ma beti, ma beti ukon me prek ujin. A, një që e pete prek ujin. A më rive, jo, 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 alo se ka prek ujin. Mo, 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 nare, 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 nare. Oj, zet. Pa dy rota. Aja, hajde del stash pe uj, bro. Hajde mere qmimin jasht. Os po mdel karakteri u me të brana. Dulja. Ej, mos e jam i në tonë ma shpejt. Da, valoj, më në të ka ma shpejt. Ku i ta hojt bazu, fuck? Mo, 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 mëzga po, ja ke bazu, po. Që shka, kështë bazu, që shë? Ik! Hajde me thik, hajde me thik. Ose që sësene që janë murrej. Ajde, ajde. Hajde ku pe ik, o pis. Uh, ta ngulla ma shpine. U ta prejva dhe qofën. Ha ha, zemër. Ku po ikti? Edhe që e myta. Thash, ma mirë më së mek. Që ku janë erdhen këta kolegë të mi. Dhe se e kry punën vetë, o kolegë. Ue. A ti myte, a? Thash, a po policijat. Ku myti? Hajde shpejt, hajde shpejt bojnë atë diqka. Ngam, ku ko është të më tortuit? Hajde shtë. Qëta është tregaj diqka. Kena me marrë motor në ujtë dhe me provu me i të kjo ujtë tjetër edhe taj më në me vazhdu. A bëdhen të kjo ujtë që e mëna në plozhës. Hadi qëta shërë e shesha po thamë. Vesh më sugju, jek i policinë, me të vetën. Okej. Hadi hy po motor. Erdo në gëshë fukëm. Hadi që të janë kurse këna provu. Që që fari dhe e mirë është. Hadi të motor i ujtë, që ku jamë në? Ecë, ecë, ecë. Izi... Mere që lanë gjyrë për që... Bo mo, veq e ke policinë nëse ki. Bravo. E ke po kjerën sigur kësë është në që hinuji. Që që hini nërë kësë temën, mire. Mere që ato njo. Hajde, që të sendu të me armit. Hajde mas meje. Jo, jo, hajde mas meje. Jo me cy. Tash morëm shpeci shë. Që ka morë cylla. Qa ka morë? Që, që, ka morë kësa. Hajde se dhe kjo mënet me bo. Veq me snarë të lanë. Qëre këta, pesha atje ku një aso si kanalizim që i mledhët ujnë plozhë, adin? Me hiqa të, apo? Po, pej, me kalu. A, me ty! Me shumë shpeci, se s'mon është dryshe. Edhe moj e nalt këto analogun, për ti dujnë me një... Gjist me kësa të tjerë. A, mi kanalizim që, a? Po, bre, vesh jetës drejt. Oj, sholam rrinë! Hajde! Yes, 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 hinëm! O, ta shtë pëllet ka, me nuk ta që është e qelë në kja. Që që ka morë sylla, o? Pret? Kësë janë jetë madhe! O, që që ka morë këtë tukën? O, fluturaj kre! Që boni më re burë? O, më shki... Qëta se kom prit? Atë myti asha? Jo, të pas kardzu. Jo, jo, pështu, va... Ej, si kur te kopë, qëta është Titanic në sylla? A provojnë a mu këthy të ashtë nuja, pet? Pret, pret, vjesh, është të smunësh, ha? Qa që shumë po... O, u ktheva, u ktheva. Hajde hëp syllë. Ku, valla, që ato ka fleturu syllë a fërë. Po më ndryshajnë gjyre, non stop. Së di pëse po më nolët që jena dy vejt, ta këtë s'po bëj ka mirë. E, sa fërët. Erdha këto. Para më në me bëshë të sem për i me, më rrë kështë të dy, a vishë kur të e pajsh ka 20 metra se cëllë shofer. Që syllë a së ro? Disë me më të është. E qysh, e ka bo ato seat belt është një madë në gëtë. Nuk qëtë kur për i kjerë. Okej, s'po mle me hyp, okej, hyp atër, hajde të tash zhejt ishka tjetër. Mo këtë, mo më së bre. Bishtë hyp syla. Okej, që hyp i syla ka dalë dole. Tash e zhejt një vend që tjetër ku bëm u lidhë në gëtë. Hajde e që këni drejt. A që qaj fa ka realizim në që ke... Po, është që të njën të mojtë, po s'pe di sa ku. A, këto bë me hip, apa... Të arë fundi granit atje. Jo, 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 së është taj mirë. Hajde që të është një interesant dhe në lijët të qaj veni ku ka ma herët. Aaa, për di për që gjithë që hinë... Ue, rrës yla. Po, po, të që ato shpijat e mirë, atë qaj veni që do gëtë... Ajo, të sënë hinë, e po munësh. Munësh, munësh e dhjën, hajde. Atë në djathë të fesh. Në djathë të atë majtë. Në djathë të atë majtë. Aha, po mena që ta është djathë. Hajde shkojnë a shpejt, që pak edhe përshë përstan.
Për sa që ju pëlqen çdo video, mu më shumë diko dhe fund kam pëlqyer video çdo ket pa plan. Na shta ka jetë për shkakun më kon 2 minuta që s'është mirë. Nuk është aty. Nuk është aty. Po, po pse mangule ve burr s'dipse ngova. Po jo, nuk është që të vëm hiç çdo ka aeroporti. Po jo aeroporti, a di çado më ardh ku kam qira me kar ku ishi. Po çato det do më thonë ku është ai çe vën me. Po jo gabim, je nuk ata aeroporti. Po ça thash unë, nuk dësh më i atë te ajo. Hajde te masme, hajde masme. Por ku aventura vaje të shkoj më nërtë. Por ku aventura, hajde, po doll hajde. Jo ze ka ditë që huç. Ça? Hajde te më mu, hajde te më mu shurda. Se duhet me goni tunelun, e ti shani tunel, po tash. Po te nuk ka tunelë, çte tunelë sa jetë parku i aventurave. Po parku i aventurave pe është apo doll? O budoll, atje ta e me lodra qa... Po pe dip, hajt s'ko lidhe lidhëm diqysh. Hajt dollim qëtu jashtë edhe ta i shkojnë atë që i vendin. Qe, qe, qe pak dhe rishtu, eshtu. Ku, ashtë? A bën qëtu? Bën me ishtu pun buven, a? Ku? A ko tunel? Ku, ko? A pishe që i mire kom pos? Po që, po dhe te porku i aventurave munu që atje? Po burrën për i me se di ku a porku i aventurave të ngëto. Pa dhe një këtë që? Qe, që to e lyp, apo më shurda. Që qëfar veni i mire, mu kënoq. Edhe ndjoft mujtë me hi, po hajt. Po, ka e dyret zona, rrugë dyret zona. Jo, red zona, e kum kryu në këto. Kje i bjen që kur shkan të ishte o red zona. Budo langu. Ro, jo, këtë s'ko nevoj me iste, dole ma pet plosh. Qito e, di që shma kujtan, si kur shapom jetë qytetit Venices. Venices! O, budo, m'ke lepit në tuk. Back slip kum bu. Aji, që hypa, hajde për të presë. Që ku për më të, hajde merë vojtë. A për mullë qëtoj nëse për mullë për e bërë një... Pa që ti me më e bërë një fëtë se kësha e lomë, pës për bërë. Që ka fluturar një oni. Hajde këtë, hajde që shfar vërë një mirë, a harro që zhenë vërë më të mirë. A thejet që ka, po. Që ajë së të të heqë që di. Mo më më zga për më më Ajde, ik nej. Ajde, që të nga që i përnë kështë shpia? Të shke shpia? A na pretë më safer këtë tipi. Më ka nërë policia, për dojnë më mërë. Ue, që ku lëllë. E që këtë gavisht ta rosa? Po. Okej, hajde lidhëm tash parkur bëjna pak. Ajde. Pret, ka më nëm. Jash në. Jo, parkur me putë të okër. Ua, dhe, o, që. Ro, shëpker. Shëpshtë. Hajt pro nash ta na lidh qa nej dika. Apo lidhët nej ka rruga. Po, ajde. I kam policim, pos për mundet me në dalu si jëm shef në përre rëborë atë shpjall. Interesant që kënej. Që shdo po kam qef ka erë dhe vena që si jëm kon kur ku poj trosh. Kjo e për gjom për du me thonë. Ne ish trosh. E puti të ufer. Që u mëre, hajde, du të më shtru pak. Ja mora. Shari i rej njerëzit gëto, mjepin pore për që di. Pse bre? Ti që është ka nevoj për dajak në dohet. Kit, nga hypë se që ku ka një shpjeri të ndërtu. Mardoni një, hajde. Ani, hajde proj, që është fa shpje e mirë këka të ndërtu. Apo do me ta blej? Po, mëre të shpje. Që punëturt, ku jenë të punu këtë? Ju ka i tuta, e ka një policin. Ik. Të majtë qëtë? A më në me i me kërë? Po, puna. Ani, ik pro. Ani. E që më për mas? Po, më ke bloku Ka da lek tash për mas. Harro që e njështë. Jolla po ika. Bravo! U drejtë të ua. Jeej, që tu pello kjerë. Le, mëse ti. Të rosh në uj. Vishti e ku qëta për letë, se shpë nga vinë kërgjë. Plus me... A, mu tak që varë helikopteri, a mu e shëkon ti të gju. Unike si helikat. Ku e lesteri a ku në kajlua. Dhe në dhe ti shatë kjerë, shtyve pak temin që me konë dytë qender. Shtyve pak. Mira, i e ka policinu, ne? O, red zona këtë. Jo, mira, kom krymë. A, mirë, në që ndër dytë? Mira, që ashtë? Da që të në hypë, bre, kërë. Ue! O, që shka kësy me kry, këtë, hypë mi kërë. Shka ti të kërë, rjotë një e me dhe të kazaj që me bo. Hajde këtë. Ku që shkom kësy me kry, visha kom fut. Hajde, hypë tja, ne. Edhe kina me bo di shka ekstrem, port, hypë. Hajde më këtë. Qëre, dilë t'ja nej, t'i këse. Qërë, t'i këme këcysh të push, ku për drejtë e ormën. Pej atje ku jesh të ku për drejtë e ormën, unë këme këcysh atje. Jeke se polici, jeke ormën. Unë ka t'ja? O, po, t'i ka unë ka t'i. Hajde, ne. Vesh pak, pret se përdu me bëti shke interesant. Hajde, a i goti?
3, 2, 1. Oh fuck. Am më disa fort del, kështu të e kalun joni teatrin për mi. A da dhe njerë, se jom kon largune. A ke kështu... Qa deko, a? Oke, ka qit loja, gara. Hajt e qa ne jom këne. O, kuku. Tu ka si pëk, me vet mes duke raf me dik. Hajt e si delfina këtejna. O, kuku rosh. Aji. Për një hap, dva. A ba këtejve mira pet? Unë zdip që pëm për mec kë kesh. Hajt e qëta është sigur të bëjna, treta vërtita. Cet, cet, cet. Okej. Mira. A i gati? Po. Jepi. Unë ka të tërë vëtëj. Pa jepi më repur. Aj, shë mirë ka të dojnë. Hajde se qëta është delë sigur. Hajde, hajde. A më njëtë në gosë, si tomë këtë ti këtë, bileti para me e këtë. Ja rrëku më nëjrë. Më rrëku nëjrë dhe ma legendore ishtë dojnë kja. Hajde. Vish pak. Afrova të nga të mirë. Jo shëmë. Mirë, mirë është. Okej, qënë edhe pak. Jo, jo, largi ashtë të zbanë. Më salin mirë, bëm, bëm. Bëm, bëm, anë e... Okej, këte. Eee, e bënëm. Vishë duke me një qizu dhe me këtë programin e gëtosi, kësha e ti tu, po kësa i respektojnë. Jo, jo, mira, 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 sukses shumë ke. Mu pashka në i zoj! O, ku, ku, kishë e bja i... Ue, njerë e rëzova ta ja hi në shkenë. Ue, dërën shumë jamë e burë për dojë. Ha? Të jo, po i refet pusht. Okej, hajte ta shumë për të presë të rruga. Okej, që e vish pak. A qële të shkja dera, thu? Jo, e ka përcej në krejt. Për në një fërt. Okej, ta shkoj në të mojt. Qërë, kejt, që këne e burë këta asë njën i fitness nuk përshkaj kanë. Të këse? Ha? Të këse? Së cëllë e maj gjonë se tjetëri. Uj, zët. Ajde, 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 ajde. Jep. E lepita në tokë. Po halo, saj fort këtë ka mërë e? Hërë të faul. Po e dy grushta pa lidi, ja po. Mira, ku ishi ja, pove? Halo, po qo, që kë? E, i fort, kështë ti, kështë ti. Ja, si, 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 si. Ha, qëtash, harro që qo, qëtash. Që mi ap e dhe dëfore, falindit. Ate, këtë këta pëllit, ti krymë për fund. Okej, këta pëllit, shkun. Hypo, hypo motor edhe, ajde të kazoj isha me bo për fund. Unë i eko policin, jek i ti, e s'ko ven, asa për dyrit. Jek i ti policin. A mund është, edhe nga, që shky veni që është të, me mua shpici shumë me motor edhe me ka përcy krejt s'tu. Po, po, që, që veç vizë a hek policin. Hajde jek i shpit. Lështë e në thira, uhu. Po, pëdoll. Prit, mëte vetën, mëte vetën e taj hypo motor. Që e mëmë mëten, a ke jek policin. Ani ajde të unë e tash merëm. Qërë? Të mirë që më të ndë. Hajde që të që gujëm. Të më këshirë minu më këshirë marë maturën, tani. Po, mire ki. Ama jo, së është personal, të së dhja morin. Në rrugë e pina. Jo, personal e ka, mëne. A, po, a, okej. Shko që atje, në të mojt krejt. Sa ma në të mojt, edhe taj merë shpici. Edhe më nëmë me bo nëjë rëtullim nëjrë. Jo kështë rëtullim me po të tokëm, po rëtullim mirë. Që aja r Qa është të? Hajde! Tjetër nërë, tjetër nërë, provu! E cëllë është të kini mundësi! Jepi tjetër nënë, ashtë të tjetër nënë këtë e ma shëmë. E marrëm hezën këtë spinoj, të qëtë. Oke, hajde, qëta është kira me shku me ka bërcu këtë atë ma hollën. Pogo pak lagë. Hajde, jep, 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 jep. Jo, jo, jo këtë mësë rëzika. Mbe ishë merë shpejtësini, e, mira. Jo këtë, qëtash. Hajde. Po i nga ty vetëm dhe këtë asë nuk bënë. Harro, lëshan, lem të vëziti. Lem vëziti si e për këtë punë. Hajt veç vetë. Po, pa problem veç vetë e bëj, lema. Që e vetë alë lomi mujtë mikro. Halo, s'ma ke bo, a? Qysh be këtë qësoj nga shoka dhe s'ma ke bo me mujtë me ta vëzitë motorin. Unë ty kejtë garajën ta foli. O, po du... Ue. Qysh ma hine që është të? I këtë jemë s'ma japët. E ta marrë dhonë që t Ajde. Qërë, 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 sota. What? Ue! Ju mjëp mi kërë. Ej, dull që e kërë. Prec e shkjo është edhe ma furt. Vish paka, oke, morë di shka këti. Motor. E kom një di... Motor, oke, hajde shkoj nga barabar. A i erdhe qëtë, bravo. Jepi gaz, mësë nalë. Prec, pëtë prec, hajde. O, asjetja, i shko një qëtëtor, qëtës dalej, shalaj motorën e mirë. Rotolov, për fund.
Jo, shto, që shto dësh, për në ke gjuhë në këjshë i fa budolle. I... Ajde dhe njerë për i nolti. Ma shumë harro, e fundit esh. Më rëtullove mu. Nga se o bo not, që të bëhet not mu ma një studim të akris. Opa! Jemi ka dalt. Ajde, ajde këtu, si s'ko nevoj qatë shumë shpiti. Ko, ko, se kjo jemi ka dalt është. Ani, hajde ka zonë kur i goti. Qaj helmetën e në gjita. Hajde, nëse. Bravo. Hajde. Shpeci ku morë bëll. Të porën jo, më s'prava të porën. Hajde, dytën. Ua, s'pë bënë. Kuku, dejka. Për pak sa s'dejka. Ha. Ha! A urrë të lovë dhe ti, pa. Okej, që kjo ke video, besoj që ka pëlqy, që është ashtë fillim pa plan, ka ndohë sene, besoj të mira. Qësë që ka pëlqy, bëjë një like, qësë të da një ma shumë, edhe nuk e keni bëllë o subscribe, më të si shbajnë, ose veç nëse keni arru me bëllë subscribe, më spritani me bëllë subscribe, edhe kësë me të shio me video tjera, regulesht, ororin, ko më mënu me mëjtë sa ma shumë njëjtë, edhe pëse që ka video, ko me dollë jashtë ororit, normal, por nej, si tash, shio me dinashme, edhe, tëng, tëng. Po, mytë.